El në skenë angazhohesh me politikën. Një prej dëmeve më të mëdha dhe do t'i kthehem edhe një herë asaj çka thash për media sociale, të gjitha këto është të diskreditosh politikën ditë pas dite. Të thuash që çdo gjë që bëjnë politikanët është e tmerrshme, politikanët janë njësoj, janë hajdut, janë hipokrit, janë dembel dhe të krijosh idenë që ka një jetë më të mirë në një hapësirë jashtë politikës. Në qovë se hapësira e politikës nuk do të bëhet më e mirë, hapësira jashtë saj do të bëhet shumë e vështirë. Për t'ju dhënë një ilustrim e për t'ju dhënë fund, sepse kur tund kokën ashtu e di që po mendon gjëra që nuk do t'ju thuash dhe më mirë mos t'ju thuash. Shihni, up to the task does. Çfar bën politika kur nuk është në pozitën e duhur, çfar bën Ukraina? Ne duhet fitojmë, Ukraina duhet fitojë. Fitoria është e vetmja alternativë. E pastaj mund t'ju japim këtë armë, po mund ta përdorni vetëm në këtë drejtim dhe vetëm për kaq metra. Do t'ju japim këtë lloj plumbash, por mund t'i përdorni vetëm për këtë qëllim. Do t'ju japim këtë lloj rakete dhe duhet ta hidhni, por jo ta hidhni këtej. Është njësoj si të hysh në një fushë futbolli dhe të duhet të luash me një skuadër shumë të fortë dhe jep skuadrës tënde një atlete tjetra këmbë është pak puzë dhe pastaj thua mos përdor këtë, mos përdor atë ose jemi plotësisht krahtyre dhe ju japim çdo gjë për cilën ka nevojë dhe ju japim tani në vend që every time something more after tu japim çdo herë diçka më shumë pasi kanë psuar një dëm të madh ose do të gjejmë rrugën për t'i bërë gjërat bashkë. Po bërja e dy gjërave në të njëjtën kohë praktikisht po sjell po kaq dëm sa dhënja e mundësive e dikujt tjetër. Pra kjo skizofreni midis vlerave, parimeve, sjelljeve politike bazuar në shumë arsye të tjera duhet të marrë fund nëse duam që Ukraina të fitojë. Në të kundërt do të vi koha që do të shkruhet në libra dhe vërteta do të jetë shumë më e hidhur se sa ajo kur je në një dhomë ekologjike e kur pretendon fitore. Sa për një gjykim të parë, shumica e kësaj sale mund të ishte më tolerante. Të gjykonte duke u bazuar në kujtimet, kur ajo vetë ishte pakicë. Kurse pakica duhet ishte më e vetë kontroluar. Duhet ishte së paku në gjykimin tim më pak luftarake dhe shumë politike. Në këtë fillim sesionim ju bëj të gjitha palve në këtë sallë thirrjen time të sinqert. Ti mbrojmë deri në fund pikpamjet dhe qëndrimet tona, por me etikë parlamentare, duke respektuar institucionin e kuvendit Shqipërisë.